Rrugët e boshatisura në gjitha qytetet europiane nuk duken të largëta kur një pjesë e madhe e shteteve kanë rikthyer kufizimet. Duke nisur nga sot, Gjermania futet në izolim të pjesshëm për të frenuar përhapjen e COVID-19. Shkollat dhe kopshtet do qëndrojnë të hapura, por restorantet, baret dhe disa dyqane mbyllen për të paktën një muaj. Eventet e mëdha do të anulohen dhe këshillohet anulimi i udhëtimeve turistike dhe gjithashtu të punohet nga shtëpia. Belgjika po ashtu futet në izolim pothuajse të plot, duke mbyllur bizneset jo thelbësore dhe kufizim të vizitave familjare. Këtë javë në izolim të pjesshëm do të futen edhe Portugalia, Greqia dhe Austria, dhe në masa të forta vazhdojnë Franca, Spanja, Çekia dhe Polonia. Sonte në mbrëmje në Itali priten të deklarohen masa të reja kufizuese. Në të njëjtën situatë paraqitet Mbretëria e Bashkuar, ku kryeministri britanik ka deklaruar se vala e dytë e COVID-19 do të jetë dyfish më vdekjeprurëse se e para. Nga entja vendoset 4 javë mbyllje dhe njerëzit do të sugjerohet të punojnë nga shtëpia. Por pavarësisht masave të forta, rastet e reja shtohen dhe kapacitetet e spitaleve janë drejt fundit. Në Francë, në 24 orët e fundit janë raportuar më shumë se 46.000 të infektuar dhe si pasoj, autoritetet në disa rajone por rimendojnë të marrin masa tjera duke reduktuar lëvizjet e personave mbi 70 vjeç. Në Slovaki, thuajse gjysma e popullsisë është nënshtruar testeve për COVID, ndërsa në Spanjë, zgjatja e gjendjes së emergjencës dhe masat e reja kufizuese nuk janë mirëpritur nga qytetarët, të cilët kanë protestuar duke u përplasur me policinë e duke plaçkitur 10 dyqane. Numri total i të infektuarve me koronavirus në Europë ka kaluar tashmë 10 milion, në të gjithë botën ka prekur mbi 46 milion njerëz, 1.2 milionet të cilve kanë humbur jetën.